gen din moim dot. Për deri sa ky është arush, dhe me thënë se dhe jati ti është ari. A, unë e një në pëllë të tarin, me siguri që njëri nga këta është jati arushit. E shikon arush se sa të lashe unë zjerë të tjerve ku largohesh pa leje nga shtëpia? Ta ndimojmë! E ndimojmë! Hurra! Zgjatur mjeka, more qjavo, duhet shkurtoza. Më falni, usta. Më falni. E more lepurush, më kësjedhë ndo i lajmë, apo do të krejrë ca mustaqit e të herë pak kolojnë? Jo, erda vetëm t'ju pyës, mos është kjo arush biri juaj? Po unë jam beqarë, mërë i urua! Po ku i ke grisur kështu pantalonat, mërë e gomarë? Nuk e grisur tëra, usta. Usta, u për gati. Më falni, usta, ky arushi që ka unë për rrugën, mos është gjithë djali juaj? Fëmijët e mi nuk largohen kur nga shtëpia pa ma le. Më falni, mos është biri juaj ky arush? Mëri dashur, fëmijët e mi nuk janë në gërdalaq, si. Pun të mbarë, më falni, a mund të më ndihmoni të gjej baban e këti arushit? Ky nuk mban mend as emrin e vet as të babait. Tor, gogja djalëve nuk dit ka kur gjerë. Ja, ky është ariu Robaqeps. Ky ariu Berber, ky ariu ngritë speshash. Kurse ky kushuriri, ky tjetri, ky ajamun. Ky tjetri... Pari! E gjetë më lepur, ky qënë ka djali i ariut artist ciku. Treguar se si ndimoj njëri tjetëri në kapë shtepili. Më shpejt, arri, më shpejt. Falemderit, lepurush! Asgjë, miru pashin! Sonte jeni tëftuar të gjithë në qfaqen tonë.